23 janar 393, perandori romak Theodosius i parë shpalli djalin e tij 9-vjeçar Honorius bashkëperandor të perandorisë romake. 23 janar 1789, kolegji Georgetown College në Washington u bë kolegji i parë katolik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 23 janar 1831, flamuri aktual i Belgjikës u miratua me njëherë pas marjes së pavarësisë së Belgjikës nga Holanda vitin 1830. 23 janar 1896, fizikanti dhe shpiksi gjerman Wilhelm Conrad Röntgen realizoi demonstrimin e parë në histori të një radiografie me rreze X. 23 janar 1899, u formua lidhja e pejes e cila mblodhi patriotët shqiptarë në mbrojtje të territoreve të rrezikuara nga një tjetër coptim i mundshëm. 23 janar 1919, Shkodër u botua gazeta politike, shoqërore dhe kulturore në dy gjuhë, shqip dhe frëngjisht, ajo ishte organi klubit Lidhja Kombëtare. 23 janar 1943, Lufta e dytë botërore, Libi, forcat ushtarake britanike arritën të marrin qytetin e Tripolit nga gjermanët. 23 janar 1973, Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan Richard Nixon njoftoi se ka arritur një marrëveshje paqe me Vietnamin. 23 janar 1986, Chuck Berry, James Brown, Ray Charles, Fats Domino, Everly Brothers, Buddy Holly, Jerry Lee Lewis dhe Elvis Presley ishin artistët e parë që bën pjesë e muzeut të Rock and Roll Hall of Fame. 23 janar 1916, Malizi, u nda nga jeta në qytetin e Podgoricës pas një atentati, patrioti i shquar shqiptar Sabo Letini. 23 janar 1989, Spanjë, nda nga jeta në Figueres në zonën e Katalunjës, piktori spanjoll me famë botërore Salvador Dalí. 23 janar 1936, ka lindur në Vunot të Vlorës regjizori i shquar shqiptar Dimitër Anagnosti, ai njihet për realizimin e filmave të njohur shqiptar si Komisari i Dritës, Malet me Blerim Buluar, Lulkuqet mbi Mur, Përradhë nga e Kaluara, Gjoleka Djala Bazit e të tjerë. 23 janar 1984, Holandë, ka lindur në zonën e Bedum, futbolisti i Bayern të Munich dhe kombëtares holandezë të futbollit Arjen Robben.